Një konflikt i qastit i nisur në një lokal përfundoi me vrasje në një 44 vjeçari. Krimi ndodhi mëngjesin e kësaj të martë në fshatin Gjoxhaj të Peqinit, ku Ylber Gjafhysa u qëllua me armë zjarri nga 36 vjeçari Leonard Bashaliu, i cili u arrestua nga policia. Viktima dhe autori fillimisht debatuan e më pas u përplasën fizikisht, duke e goditur njëri tjetrin me karrige. Pas përleshjes, 36 vjeçari Leonard Bashaliu shkoi në makinën e tij dhe mori pistoletën. Ai qelloi 4 herë ndaj 44 vjeçarit e më pas u largua me qetësi në banes, ku edhe u arrestua. Nga të shtënat Ylber Gjafhysa u plagos rënd, ndërsa humbi jetën në spitalin e Peqinit për shkak të plagëve të shumta. Shkak për vrasjen, sipas dëshmisë së dhënë në polici nga vet autori, u bë një konflikt i nisur 5 vjet më parë, pasi viktima i kishte gërvishtur makinën.